Përndet e mirë se vjen në një vit tjetër. këtë vit do të më duhen shumë shpejt të shkoj dhe të shpjegoj njëra prej këtyre probleme që po ndodhen. Tanë nuk nuk do të lexoj komplet pyetjen, veç para për thotë se të më hanë si mund të adi vërtit që parot ka shkua në gjerë dhe galinë po nuk ka shkua dhe në një bank krej tjetër. Po ashtu, si për e tyrim, një se përshako njërë prej tyrem ka hanë që nëse përdur edhe Paint 3D, atëherë do të abesh subscribe gjithë mu, shtë që për përduri Paint pain 3D, uh, që tjetë sa më shumë fanë për këtë. Tani, si vepruat kësi, imaginot ti, um, kjo është atësensi, kjo e vetëm të marrë njërë për këtyre, edhe për zgjithi, në gjyre në komirë, okej. Okay. Kjo është shemëll atësensi, okej, okay a uh, ta zëm se është uh, website me ku shfaqet me reklama do të thon AdSense. Edhe këtu është banka. Ta zëm se si mënyrë. Okej. Okay. Kjo është do të thon banka e juaj. Edhe ti je ai uh, klienti do të thon këtu në këtë rast. Ë që je i regjistruar me bankën tuaj. në këtë rast është AdSense kërkon që ta bëj një pagesë diku. Por pa i dhon të dhona ti i regjistruar me AdSense, je i regjistruar që të fitosh parë, do të them me AdSense. Tash kur i regjistruosh me AdSense, kjo të kërkon edhe si zgjedhet pagesën. Për shembull, sikur nai këtu. Ëh, uh, Ko shkon në payments, zgjedh formën e pagesës për momentin vore që fashtjeti, thot uh, shto dhe me thonë bank account që ju keni, edhe shto në emrin e bankës, cila bankë, që farë i ko, ta zëmë nëse është refazit bankës, shkru në refazin, edhe kodi i shkurt edhe account number. Në rostin e diso shteteve mund të me kërku edhe IBAN number. Pra ndaj atë IBAN number mund është me morë drepe drejt në banka të në shtetin ku ju jetani. Por shamë shkoni në drejt në banka dhe i të regon prafesisht e, e, jam të shqyqu me morë page sepse bëj një punë online ako mundësi po kërkon i ban nëmbër edhe ma jep dhe me thoni i ban nëmbër. Tani nuk mund të mashtruhet kjo sepse kur ti kryo një logari dhe veçant kryuot një logari me identitet në emrin të ujë. Për sham, emri i personit, mbi emri, pas taj edhe një numër i vetëm për shemë juaj. Se si për shemë 8, 4, 1, 6, 5, 3. Këtë jetë për shamë dhe kanë të nëbë edhe 4, 2, 2, 6, 3. Këtu jenë të veçante dhe asë një tjetër nuk mund të ketë njëte me këtu. Tita është këtu të dhëna, ja jepë shemot Google në settings ku e spesifikuova këtu pasi që e kryen të këtë proces atë here Google dë më thonë mbos këtu në shifraf që ti i ke dhonë i dërgon edhe emrit i dërgon bankës parat kër i dërgon bankës parat i dërgon me shifren edhe me numrat që ti ke dhonë me këta numra këtu Tanë i bënka juj, ka për të tyrë i mërë tërhiqën e parove prej Google drejt për drejt dhe më thëmë bënkët juve, pastaj kalujnë në logarin e juaj personale. Ku ju pastaj, ato mundi me shëqurë qoftë online, me shëqurë statistiken e të hyrave dhe të dolerëve këptuët online. Kësi minyrë, mund është me ditë për shra mëso paro e kië. A mund të shkoj diku tjetër? Vetëm këta numrat Google, të mos harro që kërkon Google i jep atë sakt. Mos gabosen çuf se edhe vetëm një numër gabon, atëherë mundet me shku diku në krye tjetër apo mos me shku fora ato para. Për ndryshe jashtë asoj, pagese mund të më marr pa asnjë problem edhe në më mënyrë bash të rregull që duhet. Pro, ky është ai procesi Zdo që të registruesh në një kompani, Masi që e regjistroj një logari persononi, nuk dhe thët që ke, i ke zgjellit gjitha pagjesat, zgjellit e pagjesat gjitha tjera. Këtu ti mund është me regjistru e për mes drepe drejt gjitha logaris që uj, ose me një kompani tjetë për shamull online. Se ko dhe shumë kompani tjera, në si suse, se për shamull për bëj një për i tyre, pa zëmë është Paypal, dhe ko shumë ex tjera kompani ndryshme që, s'ko nevojti me shku në bank, mund është me shku në Paypal. Pas taj, Paypalin mund është me lidh drejt për drejt me bank, që ti ka lej parot nga Paypal drejt për drejt në bank. Ose mund është me shku drejt prej bankës t'juj për mes atësens. Nëse, ajo kompani që ti punon, këtë rast flas për këtë kompani, atësens, nëse ajo kompani e pranon atë mënyrë, dhe më thonë, të pagjesës, në këtë rast për flasë bankën, atë here, s'ko nevoj ju me shku për mes kompanive tjera, Paypalës e tjerave, përmune me zgjidhë formën e pagesës shamo drejt Prav, për drejtë në gjërë logari. Pra, për tjere se e apën numrat e saktum, numrat e sakt nuk do keni problem uh, në pagesën prej bankën. Nëse shumë a juve nuk ju kalon prej bankën drejtë për drejtë një gjërë logari, atër e problemi mund të jetë spori shkon e kërkonë bankës, pse një pagesë tjilë nuk është bojë, pas taj dhe mon shë qënë edhe në logarinë të uaj asens, sepse asens se ko për obligim që nëse një shumë parove nuk është pranuar nga bonka ku ata ataj kanë dërgu, për shamë nëse dërgu në Raiffeisen Bank dhe nuk e kanë pranuar Raiffeisen Bank për shkak që ko do një problem o të tjetër, atëherë Google e ko për të tyrë që ato parot ti vendus prap në gjere logaritë të uaj vetëm se mund të e merë një përqindit vukër për atë transakcionin që këta e kanë bo jashtë atij transaksioni nuk ka nevojë Google të marrë diçka më ma tepër, por parot prap mundet me të shfosh në balancë edhe të regon të mund, do një dërgojnë do një email, di që spikon të ju që ke problem me morin aso i pagjese. Që të thëtë që ti du të me bo një zgjidhe tjetër, në atë rast, shamëll, e na të rast, shemëll, ko shumë banka kanë Kosovë që, ose në Shqipëri, që mundesh është me kontaktu, edhe spori mos hezitoni, zitoni, shkoni pëtni dhe me thonë se a frona e bank, pagesa online, nëse pu, e, kur flas online nuk flas vetëm për shtetin ku jeni, po edhe ja shtetit ku jeni, nëse thot që pu, atëherë ju mundin në momë me kryu një logari me ta, edhe pas taj me vedu pun online. Nëse ju, atëherë zgjith një mënyra tjera, kompani tjera që funksionën me bank, këtë rast si stash dhe paypal pepalo se kompani tjera që kanë fuqi dhe edhe kanë e, marveshje me banka të juj, që ju me arritë shamë me punu dhe me të u. Kjo është e procesi përgjësi, shpesaj dëmo që e kam sëpikua njërë të regullët dhe keni këptu të diska nga kjo. Për në derit në dëgjohemi në vide tjera.